të kemi të bëjmë me një çështje, mendoj unë, shumë të rëndësishme, dhe kemi të bëjmë me një kazus në fushën e të drejtës, e cila pa dyshim tesa po vlerësohet dhe nga Komisioni Venecias, do të jetë një çështje e rëndësishme për të ardhmen, edhe do studiohet edhe në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare, dhe unë kam një përgjegjësi të veçantë që të jap kontributin më të mirë dhe të jem sa më gjithëpërfshirës në këtë kazus mjaft të rëndësishëm në mbrojtje të demokracisë, të shtetit të së drejtës, të pluralizmit politik dhe sidomos të drejtave themelore të njerëzit, ku në mënyrë të veçantë hyn edhe e drejta për të zgjedhur. Kështu që gjithçka do të jetë në dispozicionin jo vetëm tuaj, por do të jetë në dispozicion të mbarë opinionin publik, të gjithë qytetarëve, do të jetë dispozicion të gjithë anëtarëve të Komisionit Venecias, jo vetëm të përfaqësisë që ka qenë në ditët e fundit në Tiranë, dhe të gjitha institucioneve ndërkombëtare ku vendi ynë është i antarësuar dhe ku vendi ynë ka detyrime për të përmbushur. Natyrisht që kjo është një sfidë që unë e mirëpres dhe që sigurisht sjell një ndërkombëtarizim të një çështje nga kuvendi i Shqipërisë, por si një president tepër i bindur se ky është një shërbim i jashtëzakonshëm, jo vetëm për demokracinë shqiptare, po për demokraci në nivel evropian, të jeni sigur që këtë punë do ta bëjë në mënyrën më të përkryer të mundshme dhe absolutisht kam shpresë dhe gatishmëri për të qenë edhe prezent edhe në 11 tetor për të qenë i hapur ndaj çdo pyetje të çdo antari të Komisionit Venecias,